Përshëndetje njërë. Përshëndetje dy tonë. Let's go, këtë herë është me një video, jam reaction. E di që s'kom bo video reaction që sa edhe, yeah, let's go. Sa shë ja fillojna me një super mega hit. Një super mega hit që e ka qitë Geasy edhe me Ledrin. Një super mega hit. E ka e një konga hajta shtuj. Dhe me thonë. Edhe, let's go të këshirëm që kanë bohe. Ata dë. Edhe kam... ka gja prej qmerin kongë, kështë që këshirëm. Let's go. Të qëja dhe të ngojmë edhe... Let's go. Vazhdojna. Lej. O kuptin që me thonë kene qitë që me kalcu. O shumë du marrë me në ty dhe jërë që du marrë me mua e dërsh. Geasy, baba. Të e njës me njerë të u fliksira. Geasy me s'ka u pashara me ta. Geasy maj madhin në ven. E ka rej, do me thonë. Ta shpofojnë të rej. Do me thonë në të mbëllqip pjesa e flowit. Bita, mnyra e rimës. Pjesës se tekset të mbëllqip shumë. Kështë që e... Let's go tash tek. Ai tash duj çu bëllon ai tash tuj. Wow, wow, wow. Ai tash tuj. Edhe ka fjallë eksplicite, kështë që, ja. Kupti që me thona kene qitë që me kalcu. Në shumë të marrë me ty dhjerë, që të marrë me mua ai tash tuj. Ta. Nice palt e lesht. Ai tash duj çu bëllon ai tash tuj. Një shik e dy shas se s'ka. Kjetër nish. Sko valojn, sko tjetër nesh, veç një është, Geasy, maj movin në vend. Një javë gjithë ka kaluar, hiku në mendoria. Bif me muje vegan se... Orë të më përgjyë shumë, do me vonë, pej më sekundës, halas një minutë së bu, jem të enoj dy herë, puna që është konga shumë e fort, të vla. Edhe me analizu mirë, do me thonë, pjesa... Po pëlqen shumë konga, edhe po ama nuk ka ka fort një muzikë që përshamon më i mengu me ton njerë, po ka ka shumë muzikë e mirë në për diskoteke, në për klub, e ka me ka mu kallsh kja me qitë konga, ka mu on fire. Unë hamish, këta ta kesh prej meje, veç ta dish, sa të rënë mësën të unë mësën, sa të rish ka pi. Kam i gaz kur du vi, kur du hi boj bum. Eq, të zvogle paga jetën. Se, do këtë ftyra Geasy të... Ftyra... Por tjerë s'kom qafori, ju peti një pata shrum. Ledri atë kujtohet ku nga thëshin. Që pes neve nga dojshin e tusha me sveti. Vetu në fësëshin. I keni njohë me emna. Se ku mbo me zemër. Qato ju dhe më zemër. Njerë të ashtë i veç të analizuj. Do me thonë, atë mbëllqy komplet pjesa e kongës. Edhe... Së po dija së shumë me thonë për qitë kongë, do me thonë që fëse jebë mu isha me dhonë një vlerësim për një ishë dhe në dhejtë, atërë e kësha dhonë në... Atërë e kësha dhonë një dhejtë, dhe në fakt, e kësha dhonë një 100, zë që a shumë të mbëllë qitë kongë, kështë që veç vazhdoj në njerës, edhe ja. A të unë vështil del, po kur del nuk hin mena, nuk guta ka del dolle të rëzoj si vena. Kongë në Spotify, tani veç hina rasesht edhe e poshtë që u doj konga. Shtu që, yeah, e ka region on top. Fire. Në kene qitë që me kalcu, o që më të marrë me ty dhjerë, që du marrë me mua, ajtë është duj. Ajtë është duj që që bëmë nërë, ajtë është duj. Yeah, njerë të bëtë me nëjtë puna e copyright, e që mujnë më më bu copyright, edhe, yeah. Yo, stop pak hip-hop dhizi, mas nej e pasi. Vula, Geasy, jet, edhe një k... Okej, nice. Po më do këtë interesant pjesa e Ledri. Ama, ja, se dis. Së që me thonë, a i sen konkrete, po gjithysh... Ledri bu pak si... Së për di... Nuk ka që jem qatë shumë fanë si Ledrit. Jem fanë ma shumë i Geasyt. Ma të modhit në ven, këtë s'ko, edhe s'ko tjerë. Po, vazhdojna njerëz apet me analizën e kongës.
classic. Kush thot që s'jo pit, thonë e hullo në rancit. Bitin e shti në asit, su një blen casket. Nice. Pash t'i lutë do fjolla si që s'... Okej, që kam pëlqej, që ke pjesë e rimes, kë... Që ke rim, që e ka bu e Ledri, që ke pjesë më pëlqej, kë gja nice, po do këtë. Ama, yes, ta vazhdoj në apet, e ngujmë, s'ti. Së një qënë posta, stash po bohën vlazën po, pët pak të ndosta. Dash një dejte ata që jenë arrit me tosta. Nice. Still, këtë djali o flokej të randor me kofa. Unë edhe kujnëm të su... Ama, si di, veç... Ve njerë, veç me thonë diqka, kësha thonë... Gjeti me qitë palt, a verë. Unë zdi ku mësui me qitë palt. Futi... Si kësh po mdohet... Palt. Që është një qëtë... Fakt është një qinej. Në gjithë pjesën qëtë është një zi kësha të mdohetën. Që të përmi e qeth. Actually, si dom flamengo. Vish, pi mungojnë ato pendlat. Një pos. Edhe je. Yeah. Edhe ta mën, dofi. Vazhdoj në njerë. Sofa, smirna me pun t'kota. Vula që thu kom, vula së m'ka vujt nofka. I martu me hite, po i dashëru më strofa. O kum që që me thonë, kene qitë që me kalcu. Okej, okay, konga u kry. Okej, do me thonë konga u kry. Edhe, mu i me thonë që kja shumë nice. Më pëlqen pjesa e kry në vja melodike, pjesa Floyd, bita shumë e fort. Edhe njerëz, ka që ke video e për sëd, mësarën e bo like, subscribe, share video, e shim video tjera. Peace out.